Shikues të Star Plus, mirëmbrëma, do të jemi në hapësirën e studios hapur me mua, Todor Gjergën, për të diskutuar mbi zhvillimet kryesore të ditës. Prej më shumë se 24 orësh i gjithë qarku i Shkodrës është përfshirë nga reshje intensive shiut, të cilat kanë shkaktuar edhe problematikat e para në fakt, duke lindur kështu nevojën për ngritjen e shtabit të emergjencave civile në Shkodër për menaxhimin e kësaj situate. Me mua sot në studio për të diskutuar për çfarë po ndodh në këto momente në qark është kryesuese e shtabit të emergjencave civile pranë prefekturës së qarkut Shkodër, prefektja e re e zonja Holda Duda. Faleminderit që jeni sot me mua në studio. Ju shkëputëm nga terreni, në fakt një ditë jo pak e vështirë sot, duke marrë parasysh dhe sasinë e reshjeve që kanë përfshirë gjithë territorin. Në linja të përgjithshme, si paraqitet situata aktuale në momentet që flasim? Po, e vërtet, Teodor, nuk ishte një ditë shumë e lehtë, as ajo e djeshmja, edhe që ishte faza parapërgatitore, le të themi, për gjithë sasitë e reshjeve që priteshin në intensitet shumë të lartë. Fatmirësisht, deri në këtë moment, situata ka qenë nën kontroll, le të themi, e monitoruar gjatë gjithë kohës nga të gjitha grupat e emergjencës, grupet e emergjencës civile në të gjitha njësitë bashkiake të qarkut Shkodër. Situata vazhdon që të jetë e monitoruar gjatë gjithë kohës, grupet e punës janë të gjitha në terren, janë gjithashtu edhe grupe të gatshme sipas të gjitha planifikimeve të masave të marra në secilën prej njësive vendore në bazë të nevojave të tyre të përcaktuara nga plani i emergjencës, të cilët janë të gatshëm për të ndërhyrë në çdo moment në pikat të cilat ne i konsiderojmë pika pak më kritike, le të themi. Reshje intensive shiu, në fakt, të cilat kryesisht në zonat rurale kanë shkaktuar problematika. Një ndër to është bllokimi, po bëhet më shumë se 24 orë, i aksit rrugor nga Bregu i Lumit në Theth. Si paraqitet aktualisht situata atje? Në fakt, që në orët e para të pasdites së djeshme, u mor menjëherë njoftimi dhe u organizua menjëherë të gjitha grupi i emergjencës civile në njësinë bashkiake në Bashkinë e Shkodrës. U kërkua dhe ndihmë faktikisht nga forcat e mbrojtjes civile, të cilat në orët e vona më pas kanë bërë të mundur edhe arritjen atje të një mjeti të ushtrisë edhe 10 trupave nga forcat e armatosura, të cilat kanë punuar intensivisht për çlirimin e situatës së bashku me punonjësit e bashkisë. Aty prezent kanë qenë në fakt të gjitha forcat e emergjencave civile, si në njësi vendore, por edhe në njësi qendrore. Vazhdon që të jetë gatishmëria absolute për të ndërhyrë në çdo moment që të jetë i nevojshëm. Menjëherë është bërë evakuimi i me ndërhyrjen edhe të administratorit të zonës administrative, të zonës administrative. Është bërë evakuimi i banorëve të cilët kishin mbetur të bllokuar ndërmjet dy terreneve ku kishte patur shembje të masivit të malit, le të themi, në rrugën në ndërtim. Në momentin që është bërë evakuimi i këtyre banorëve dhe është siguruar që nuk kanë asnjë lëndim, janë akomoduar në bujtinat në zonën e Ndërlysës, pikërisht. Në atë moment pastaj ka fillu pjesa e pastrimit të gjitha inerteve dhe në këtë moment që ne flasim, vërtet puna është ndaluar dhe forcat e armatosura janë tërhequr nga terreni, por patjetër për të rifillu edhe një herë nesër për pastrimin e zonës së mbetur edhe zhbllokimin e një pike të vetme që ka mbetur e bllokuar në këtë moment. Megjithatë, asnjë nga zonat e fshatrave përreth zonës ku ka patur shkarje të dheut ose rënie të masiveve të inerteve, nuk ka bllokim të banorëve, sepse janë të liruara akset e tjera të cilat e bëjnë kalueshmërinë vërtet të vështirë, por është e aksesueshme. Për çdo emergjencë, trupat janë në gatishmëri totale. Përveç bllokimit të rrugëve, në fakt ka pasur problematikë edhe me furnizimin me energji elektrike. Është arritur, le të themi, gjetur rruga me OSHEE-n për ndërhyrë për rikthimin e energjisë? Ashtu sikurse çdo njësi tjetër rajonale territoriale, edhe OSHEE-ja ka qenë në krye të gjitha punëve parapërgatitore që gjatë ditës së djeshme, me të gjitha grupet e gatshme në terren për të ndërhyrë në çdo moment. Në zonën e Vaudesit, në fakt, ka patur që në mëngjes herët. Dhe deri në rreth orëve të drekës ka patur problematika të furnizimit me energji elektrike, por grupet në terren, mas punëve të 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 vazhdueshme në në njësitë ku kishin paraqitur në nënstacionet që kishin paraqitur problematike, kanë arrit që të rikthejnë energjinë elektrike. Po e njëjta gjë mund të thuhet edhe për disa njësi administrative në zonën e Pukës, por që energjia elektrike është rikthyer. Në pjesën e fillimit të pasdites së sotme kemi pasur problematika në Bashkinë e Malësisë Madhe, në fakt, energjia në disa prej këtyre njësive është rikthyer dhe po punohet akoma në terren për zonën e Bajzës dhe në Vukpalaj. Sa i takon kuotës së liqeneve, keni pasur takim besoj me Bordin e Kullimit, si është situata në qarkun e Shkodrës, a kemi rrezikshmëri nëse reshjet do të vijojnë të jenë intensive sipas parashikimeve që të kemi dalje të përkohshme nga shtrati? Tani, janë marrë gjitha masat për pastrimin e gjitha kanaleve kulluese, sidomos në pikat që më përpara në mënyrë historike kanë qenë pika kritike, le të themi në periudhën e reshjeve masive. Përveç gjitha këtyre masave parandaluese që janë marrë, në terren janë vënë dispozicion edhe mjete të cilat janë të gatshme të ndërhyjnë për pastrimin e kanaleve në qoftë se do të paraqiten problematika, situata emergjente. Gjithashtu, edhe në raport me kuotat e liqenit, situata paraqitet nën kontroll, në fakt, sikurse na është raportuar edhe nga institucionet përkatëse. Po them, le të tregohemi edhe optimist që edhe sasia e reshjeve të jetë e tillë që të mund të menaxhohet në mënyrë të vazhdueshme, ashtu sikurse është menaxhuar në mënyrë të suksesshme deri më tani. Sa i takon kuotës së hidrocentraleve, është një pikë shumë e rëndësishme në fakt dhe sa herë përmendet Shkodra, jo vetëm në qark, por edhe në mediat kombëtare, menjëherë shkon mendja tek përmbytjet e mëdha. A rrezikon Shkodra të përmbytet? Referu kuotave të hidrocentraleve. Referu kuotave, jemi në një situatë të kontrolluar, të mirë kontrolluar do të thoja, nuk mund, jemi të rezervuar në shprehjen ndaj në, në këtë lloj situate, sepse siç e patë para pak orësh filloi një intensitet shumë i lartë i reshjeve të shiut, por diçka është e sigurt që në mënyrë të vazhdueshme po punohet me kapacitet të plotë. Dhe në këtë mënyrë menaxhohet kohë pas kohe dhe në kohë reale ne jemi në komunikim të vazhdueshëm për çdo eventualitet që mund të paraqitet. Komunikimi sigurisht është baza edhe themeli i cili na lejon që edhe të marrim masat parandaluese, por edhe të marrim masat për të ndërhyrë në momentin e duhur në situatat emergjente që mund të paraqiten. Paralelisht me gjithë komunikimet që ne kemi pas, është ba edhe komunikimi me banorët e zonave të cilat historikisht kanë qenë zona kritike për përmbytjet. Janë krejtësisht të përgatitur, madje janë marrë edhe masat për çdo eventualitet të mundshëm, për strehimin e banorëve të zonave në që mund të konsiderohen si pika kritike në zonat e përcaktuara sipas njësive vendore bashkiake. Sigurisht, deri në këtë moment, meqenëse situata, sikurse ju thashë, është e mirë kontrolluar, nuk mendojmë që të kemi eventualitete të tilla, por patjetër kjo mbetet gjithmonë në monitorim non-stop. Sa i takon kaskadës, nëse ndalemi tek tre hidrocentralet, kemi shtim të prurjeve, të cilat eventualisht mund të rrisin nevojën për shkarkime? Sigurisht që alerti është në qoftë se do jetë e nevojshme edhe për shkarkime të kontrolluara gjithmonë. Kuotat kanë një rezervë të tillë që nga prurjet e deritanishme, nga çfarë është raportuar nga institucionet përkatëse, nga njësitë përkatëse, nuk mendohet që mund të ketë eventualitete të tilla. Megjithatë, në gjatë gjithë kohës patjetër që do të bëhet mirëmenaxhimi në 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 mënyrë sa më eficiente e të gjitha burimeve ose prurjeve le të themi ujore që mund të jenë, në raport më pas me shkarkimet në qoftë se do të jetë e nevojshme. Zonja Duda, keni vetëm një javë në detyrë, lejoni t'ju uroj zyrtarisht edhe detyrën. Është një pyetje që ndoshta mund t'i përgjigjeni me rezerva. pasi keni shumë pak në detyrë. Por ajo që pyesin të gjithë, duke marrë parasysh që tashmë jemi zyrtarisht në sezonin e shirave dhe Shkodra është epiqendra e përmbytjeve. A i ka le të themi emergjencat civile, a i kanë kapacitetet e duhura për menaxhimin e këtyre situatave, mjetet e nevojshme dhe mbi të gjitha fuqinë punëtore për të menaxhuar gjithë këtë territor? Në emergjenca civile tashmë janë më të strukturuara se sa mund të kenë qenë në gjithë vitet e fundit. Gradualisht kjo strukturë ka marrë dhe ka ngritur kapacitete edhe profesionale, përveç kapacitete infrastrukturore, ku mund të futen edhe të gjitha mjetet të cilat janë në dispozicion për t'u përdorur në çdo moment, secili prej aktorëve kryesorë, le të themi, të cilët janë pjesë e shtabit të emergjencave civile, i cili është një komision do të thoja ose një task force e ngritur në mënyrë të përhershme. Pra, është një komision i cili funksionon gjatë gjithë vitit. Ka ato mbledhjet periodike, tek të cilat diskutohen të gjitha masat paraprake, kështu që praktikisht nuk jemi më thjesht në në një plan strategjik në letër, por në mënyrë eficiente është koordinu puna ndërmjet të gjithë institucioneve të cilat janë pjesë, le të themi, me përfaqësitë e tyre në këtë shtab të emergjencave, të cilat përveç se kanë tregu një gatishmëri të plotë, në mënyrë të vazhdueshme kanë realizuar edhe trajnime për të ngritë pikërisht kapacitetet profesionale. Përveç tyre, strukturat e Ministrisë Mbrojtjes dhe Ministrisë Brendshme dhe të gjithë institucioneve të cilat kanë degët e tyre territoriale rajonale prezente në qarkun tonë, janë pjesë shumë aktive e këtij shtabi të emergjencave civile dhe unë jam besimplotë që po, kapacitetet janë dhe janë edhe në dispozicion qoftë se do të kemi nevojë për ndihma patjetër. Ndalemi pak në Bashkinë e Vaut Dejës. Përroi i Glinës atje pak ditë më parë u kthye në një le të themi një fuqi vrasëse, duke marrë parasysh numrin e madh të banesave dhe të njësive të shërbimit që përmbyti atje. Cilat janë masat që janë marrë? Pak dje, më saktë, ministri Vengu tha që ka një plan konkret për të ndërhyrë atje. Sa po. A mund të realizohet ndoshta fillimi i këtij projektit brenda këtij viti? Atëherë, nuk nuk mund të marr përgjegjësinë që të flas me data fikse dhe arsyeja është sepse gjithmonë kur kalohen situata të tilla emergjente, plani i dytë ose më saktë hapi i dytë direkt mas kalimit të situatave emergjente, që është edhe pjesë e planit strategjik të menaxhimit të emergjencave civile, është pikërisht raportimi i të gjithë problematikave që janë hasur, i të gjithë masave parandaluese, në qoftë se këto masa parandaluese kanë qenë eficiente apo jo në parandalimin e një eventualiteti tjetër, sikurse ishte rasti në Përroin e Glinës. Tani patjetër që do të bëhen të gjitha raportimet përkatëse, në momentin që do të kalohet kjo situatë emergjente, në mënyrë të menjëhershme do të fillohet puna për hartëzimin e të gjithë problematikave e pikave kritike jo vetëm në rreth Përroit të Glinës, por patjetër për për të bërë një një pamje le të themi më të plotë edhe të situatës në argjinaturën e Gjadrit, edhe të çdo pike tjetër kritike që mund të ketë paraqitur në mënyrë historike probleme. Tani në këtë moment është pastaj faza tjetër ku do të aplikohet me të gjithë format e mundshme institucionale, pikërisht pra për të bërë ndërhyrjet përkatëse aty ku është më emergjente për të bërë ndërhyrjet përkatëse. Ku është e mundur, patjetër që do të realizohet ndërhyrje në mënyrë imediate. Menjëherë pasi është kaluar situata emergjente e para disa diçka 10 ditësh afërsisht me përroin e Glinës, menjëherë është ndërhyrë nëpërmjet mjeteve dhe institucionit të bordit të kullimit dhe është bërë hapja e kanalit të rreth përroit. Megjithatë, këto janë thjesht masa të cilat i konsiderojmë masa parandaluese dhe në mënyrë që të arrihet një zgjidhje përfundimtare, Patjetër që do studim të situatës edhe të gjithë mundësive që mund të kemi për ta zgjidhë përfundimisht.